Do të kalojmë tek vepra e dytë. Më ndihmon Sevi, është autori Let's Shkreli. Kjo vepër është e vitit 2009 dhe është pikërisht qafshtama. Teknika vaj në kanavac. Çmimi i veprës është 1000 euro. Let's Shkreli është piktor, aktivist krijues, që ka nisur krimtarinë e tij që në vitin 1965, punimet janë kryesisht kompozime në vaj, peizazhe të ndryshme, natyra të qeta, spikasin portretet e grave me kostumet larmishme kombëtare, ai ka një krimtari gati gjysmë shekullore, ekspozitën e parë ka çelur në liceun artistik, më pas vijoi me të tjerat në Tiranë, Durrës, Berat e deri në Kopenhagen të Danimarkës. Një eksperiencë personale, sepse ke një urgencë. Kam pasur fatin që t'jem nxënës i profesor Let's Shkrelit në liceon artistik në vitin e largët 1982-83, dhe mund të them që të gjithë ne kemi mësuar shumë prej ti. Kur them kemi mësuar shumë ti, pasi ka një metodologji jashtëzakonisht racionale në mënyrën e jo vetëm thjesht mësimin e dhënjes, po edhe të kompozimit, të ndërtimit koloristik, si edhe të përzgjedhjes mënyrës së përqasjes ndaj veprës së artit. Ne mund të shohim te kjo vepër që kemi këtu, se si ai mundohet ta hulumtojë çdo cep të pikturës pa lënë absolutisht asnjë zonë të pangacmuar. Pamërsë kjo vepër, po ta shohim më shumë e freskët. Ka një freski të jashtëzakonshme. Ka shumë kolorit, po. Kjo është ajo që i rrit akoma më tepër vlerat, pasi ai ka punuar, është investuar goxha në këtë vepër dhe përsëri e ruan freskinë. Ashtu siç e thash edhe më parë, jeshilja është ndoshta një nga ngjyrat më të vështira për të operuar dhe këtu kemi për shembull rreth 5 lloje jeshiles, të cilat ai ka ditur ti vënë në bashkëtesë me njëra tjetrën pa kërcitur ose më saktë të intonohen brenda vetes së tyre dhe po ta shohim ka një unitet koloristik jashtëzakonisht interesant. Po të shohim dhe vetë krijimtaria e profesor Let's Shkrelit është e ndarë në dy pjesë, në pjesën para viteve 90 dhe pas viteve 90. Unë vetë personalisht atë krimtari të para viteve 90, po të shohim për shembull, ka pas një vepër që quhet i pamposhtur, dhe aty ka edhe veprat e tij tjera që ka një tendencë paksa strukturaliste, ndërkohë që tek ato që janë pas viteve 90 është më lirik. Pra kalon drejt peizazhit, ai fillon është një dyko apo jo, një piktor i dykove. Kjo vepër është e 2007-s. 2007-s dhe kjo ndihet. Ajo që më intrigon është mënyra se si ai e organizon të gjithë paletën koloristike. Po të shohim, ai ka ndërhyrë në tre element me të kuqet. Kemi një element të bariu, tek gardi dhe paksa të pema ku e thyen. Pra domethënë ai dita balancoj sa herë që ndërhyn me ngjyrë, ai ndërhyn me një elegancë të jashtëzakonshme dhe ato funksionojnë, pra ndihmojnë në ndërtimin kompozicional të veprës. Kjo unë nuk e shoh thjesht si një peizazh, e shoh si një kompozim. Pasi dhe mënyra se si e ka organizuar dritën, se si e ka organizuar të errët, po të shohësh ka dhe një tendencë deri diku grafike e cila ka shoqëruar gjithë krimtarinë e tij, qyrse ka mbaruar Akademinë e Arteve në vitin e largët 1965 deri më sot. Dhe ai asnjëherë nuk e ka tradhtuar këtë trashëgimi që e ka përfituar nga profesorët e tij, mos harrojmë që ai ka pasur nga profesorët më të mirë të asaj periudhe, siç ka qenë Sadi Kaceli, ka qenë Kelko Dheli dhe disa të tjerë. Kjo është një vepër 1000 euro. Më e lira, në fakt më e pranueshmja, në rast se mund ta quajmë kështu, sepse nuk do të pëlqente ta ti vëja një etiketim tjetër në ankandin ton të parë televiziv, sepse kjo është pjesa e parë dhe do të vijojmë. Është vetëm 1000 euro. Numri i telefonit është i afishuar 0688 60 47 773. Let's Shkreli me qafshtamën është vepra jonë e dytë në Art Hunt Top Channel. Do doja që të jepja edhe dy kuriozitete ndërkohë që mos harrojm autor siç janë të gjallë dhe aktiv siç është David Hockney me veprën e tij The Bigger Splash, ka arritur që para 2 vjetësh shitet mbi 100 milion dollar, rreth 89 milion pound. Ndërkohë që kemi edhe një vepër siç është Salvator Mundi, e cila u ble nga një biznesmen rus në rreth vitit 2014 për 150 milion dollar dhe u shit në Abu Dhabi për 450 para një viti e gjysë. E kuptoj se çdo gjë që na faleminderit që na iluminon edhe në pjesën e shifrave, sepse sigurisht janë shumë të rëndësishme për gjithë ata që po na ndjekin.